ofendon dhe ngrezërin. Arbana i drejtohet Donaldit, kontrollon reagimet e tua, e di se çfarë ndodh. Në shtëpinë e Big Brother VIP nuk ka munguar në asnjë moment debatet në shumicën e rasteve. Protagonist ka qenë dhe Donaldi. Kish kuptimet janë shoqëruar shpeshherë me tone të larta zëri, madje edhe me ofendime. Disa prej banorëve kanë pretenduar se mënyra e komunikimit të aktorit të njohur të humorit kalon në bullizëm dhe tension psikologjik. Prandaj Arbana i dha një këshill Donaldit gjatë spektaklit të mbrëmjes së dieshme. Tonet e zërit duhet i kontrollosh, mund të komunikohet edhe pa ofendime. Duhet të respektuar çdo person, i cili në momente të caktuara ka një rol të caktuar. E di që përfshihesh emocionalisht, por duhet të kontrollosh reagimet e tua, përndryshe e di se çfarë ndodh, ka thënë ajo.